kontaktoni me botën shqiptare. Shurin të presim këtë këngë melodishtën perde që kemi këtu, sepse jemi të lidhur drejt për drejt në Gjermani. Jemi të lidhur për shembull me një njeri që e ka bërë një aplikacion special vetëm për neve, për shqiptarë, dhe me thonë ku të qeni në botë, e sidomos ata që e kanë ditë lingjën sot, e më së folim për ma shumë. Aplikacioni thirret Tung. Nëse jeni në rrjetet sociale atje, e shihni se jemi edhe atje streaming me fotografi edhe me logon ose fotografinë e aplikacionit që do këtë atje, për ata që në Net Radios në FM hyni edhe isheni atje dhe normal që e dëgjoni dhe emisionin drejt për drejt. Kështu që unë nuk du me zgotë shumë, sepse lidhja në Gjermani për shkak me euro, sa ta thonë euro, euros, mos po bëhet pak mashtrime diçka, megjithëse me jemi Vibero, gratis, veç s'ka lidhje. Sonte me neve drejt për drejt nga Gjermania, Zymryte, Hoxha, Emim Rama dhe mirë se dëgjohemi. Mirama Elush, faleminderit shumë për ftesën, edhe shansën që kam shansën të më konë në jube, faleminderit shumë. Është kënaqësi pra që je sonte me ne, sepse ne bërëm një kështu të paraqitje për ty, sepse Zymryte Hoxhaj është me ne nga Gjermania edhe e ka bën një aplikacion këto edimi tash, edhe aplikacioni është për krejt sistemet operative që dojnë ta instalojnë. Dhe mirë po, para se të fillojmë atje, ma spori ta dim se kush është Zymryte Hoxhaj, prej nga vjen, normal tash pedim që je në Gjermani, mirë po kështu të preardhjen familjare, urno. Po, edhe prej ardhën familjare e kam Gjermani, se prindemi ka vitit e 70, ka nërë këtu si gastarbajta, kështu që story shumë klasika, unë jam lind dhe jam rrit në Gjermani, në Sarland, zakonisht njerëzia nuk e dim ku është Sarlandi, ama është afër Francës në Luxemburgit, babin e kam nga ona Marisivës, mami është e Prizrenit, a unë gjatë këm jetu këtu në Gjermani, edhe këtu në Zapryken, në kryetitetin e Sarlandit, kom studiu design për grafik edhe për komunikim në Universitetin e Arteve, edhe që 10 vjet e kam një studio tamë bashkë me 5 kolegë të mi që kena studiu bashkë, edhe bujna design në studio në Biro Stabil. Qësa mirë, qësa bukur, po këtë këto mirëve që qa po më interesohet ma shumë ti gjuhën që shpefol, ti ki linda tjetë me thonë viteve 70, gjitha ato, tash diqysh shumë bukur gjuhë pefol, qysh kështu? Prime, unë e bashkë pata kompleksu tutem, nash asdi me fol mirë. Jo, po më qysh, jo, po fol ma mirë se disa që në të lenë Kosovë e Shqipëri. Faleminderit shumë se prime, për që ata ka shumë nervos, asdi me fol asdi. Jo, për me fol super edhe diçka që zdin rastisht Shqip, lirisht gjermonisht, s'është problem, se na edhe që se kuptoj me dim që diçka është na e shafë cigera, na e diçka. Po, ato na e rikë vetë, na e diçka. E po, super. Mirë po, Zymryte, unë e sonë të këtu me tushin normal, si Radio Lindje kemi misionin edhe do të bashkëbisedojmë. Ne e kemi një aplikacion që e kemi instalu, sepse ki boti, normal, edhe ne u knaqëm, do me thonë njëri tjetër të i shu, përshama apo vjen qaj ose apo del ku jen njeri, që ko emni shumë thjesht Tung, do me thonë Tung aplikacionin që mundet me instalu njeri në gjitha sistemet operative. Na trego pak se qysh erdhi ideja të kjo me bo aplikacionin, përshama edhe me këto motive që i ki boti. E mas pari bëshpo të më thanë faleminderit shumë, se mu përmbo shumë qefi kur për një që të thute që përdor një edhe po knaqëni me Tungin, që kjo ka të kritë qëllimi. Faleminderit mas pari. Ideja për aplikacionin Tung, ideja kom pas që mati, që ma shumë se 3 vjetë kom pas, po më përdhe me kom pas problemin se me të kazu drejtë në kom pas kapacitet, për me realizua, se ku marë oferta, ku më qërë që sa kushton programimi sa në vana, edhe së kom pas budget pjesht. Edhe tani e kom pas i din pëse edhe mësë me bo për Sarlandin, edhe kom shkua të Ministria Kulturës edhe Ministria e Ekonomisë këtë në Sarland, edhe kom prezentua njëtin aplikim, njëtin aplikacion, amë me përmbatje për Sarlandin. Edhe shumë shpet ju ka përqy ideja, edhe mi njëherë janë pajtua me sponsorua këtë projektin për Salan. Kështu që aty mu ka hap një dirë për me kriju një basë, për me anisë ose me vazhrua me Tungin. Kështu që i Tungi që ideja ka linë që mati, edhe nuk është edhe ide e re, këtë ide kjo, po du me thangë si se aplikacione egzistojnë shumë mënyra,
Edhe unë jam inspiruar te Kim Kardashian me kazu drejt, se e kom pasi ka Kimoji, tani që aty e kom pasi idin pëse më së më bërë dhe për Kosovë edhe për Saland. Edhe kërë e kom njësë me bërë për Saland, i këna kalu krejto svidat, problemet dhe krejto sana hapat që ka ndodhin kërë e bën, kërë e programon një aplikacion. Edhe kështu që e kom pasi bërë shumë të mirë, tani ma bën me anisë kështu rahat me tullin. Okej, okay, do me thonë, kërë ki fillu aplikacionit, është normal ato grafikën, dizajnin edhe tekstet, e sidomos jom vendit e Kosovës, edhe qytetit, edhe fshatët, edhe gjitha pjesët aty, që jonë me tabela që i ki bua aty, tash ti e përqendru ma shumë për Kosovën, komplet, do me thonë, ma shumë për Kosovë, a do të pritë diçka që aplikacionit do t'i shtohen, ikonat, për shembull, edhe diçka prej Shqipërisë ose prej Maqedonisë Veriore? Po, pa tjetër, që kjo është vetëm hapi parë, edhe për mua kanë mas pari me rëndësi me dalë njëherë me qëtë idinë e parë, se e kam shumë ideja edhe jam inspiru shumë për njerëzve dhe ku ma shumë feedback për shoqnis ose edhe për njerëzve në për Facebook që jasë nuk një që më kanë shkryt, që më kanë dhonë ideja tjera edhe natërrisht kanë qef me malzue repertuarin, me vazhdu, me shtua halon ma shumë kategoria edhe natërrisht mos me haru edhe Shqipnin edhe Maqedonin. Por njerë për njerë u kanë me rëndësi që të bazën njerë me qitë online edhe ta shi me këtyrë qish po hitë, qish po shkon edhe i shada aplikohet sa ma shumë për me pas mundësi për me vazhdu. Okej, okay, super, do me thonë tash për tash qështu që shështë ka bolë ikona aty, ka me të vërtet se cilë gjenë ato të vetën ose është një zvetë ose diçka që donë me bërë një mesaj për shambë përveç tekstit edhe një ikona aty se ka plot, do me thonë, është tjeshtë shumë bukur. I kena, momentalisht, i kena gati 400 motiva, i kena 7 kategoriat janë edhe me humor, sidomos kategoria dubes naj, se përqesh pak situatën e shatave, se dhune vetë janë paka shumë shat, ama kena edhe kategoria me vene turistike, ose kategoria me ushqim jonë tipike, tradicionale. Me instrumente, me veshe kombëtare. Me instrumente, po. Mas shumë të po dërgohet motivi i vadës. Atë qiftin me veshë kombëtare që i kena ilustru, aja po qohet ma shumë të edhe që është ti për najsë, është një motiv shumë i bukur. Po, me të vërtet edhe ne kemi përdojrë ato, si të mos për 28 në torin. E kemi qupë dhe e kemi përdojrë ato. E po, super. Tash, për shembull, kjo aplikacion kushton edhe pak pare, nuk është diçka që është naj shumë e madhe. Ne këtu në Norvegji është e tregoj se është 22 kruna, do të thonë 22 kruna i bjen gati 2 euro, edhe në cirka aty dikun. 2 euro nuk është shumë 2 euro se ma me menja që zhjimryta nuk ka me bonaj palat madh me këto 2 euro. As Tesla s'ka me bli, as Ford, as diçka, kështu që se duhet me miliona njerëz me instalu ato. Mirë po, është mirë, uno? Unë kom pas shumë qëtë me bu falas, ama si kom pas kushtet, po ka zë drejtë, se kush miret pak me dizajn, ose kush jam në një sy, e shetë që ka shumë punë që kjo app, vetëm ilustrimet e kanë kushtu shumë ku, edhe unë kom pas në fak, ose kam fatin që kolekti mi janë, më kanë supportu, më kanë prekra shumë, edhe i kina bu bashkë, edhe nuk e kanë lypë me njëherë faturën adën, ama natërrisht që du mi pagua kur të minë satin, sa ti dalim këtë shpendimeve, e tani i shada e boj fala, se që jo është që dimi jam, se edhe kjo za Moji që i këmbo për Saland është pa pare, ama kjo ka mujtë më kanë pa pare, sepse ka pagua ministria këto. Edhe tani minjeru lemru dhe Stuttgartit, dhe me thonë momentalisht prej shpijës tonë ose prej dorës tonë egzistojnë tri aplikacione, njëna për Stuttgart, njëna për Saland dhe njëna për komunitetin shqiptar. Unë po kam qef me bo këtë epin aplikacionin për komunitetin shqiptar, me bo dhe këta falas, ama duhet me pit pak dhe sa ti shtroj kret këta shpenzime që a kena pasë.
Normal, pra, sepse kur gjë nuk është kuptohet, ma me me që kuptohet se nuk është kjo diçka që, që njeri e bon ullet e të shpia, njeri e bon, po është një ekipe madhe, është një ekipe madhe që e bon, sidomos tekstet për shembull që i shkruajt edhe ato tekstet që janë shumë trend në, në, në Kosovë që i përdoren trit e besa gjitha gjeneratat që i ki ato tekstet për shembull që i ki disa tekstet që janë që është të pështët ikon i tekstit është një, një disa simbole ato tekstet për shembull që shere dhe ato apo të kontakt me, me ndonjë drejt shkrus ose ndonjë albanolog apo veç i ki ndigju atje. Jo, unë kam unë te alësh, unë kam unë gjatë kam që shumë sa në të njësi a fatë të gjëdimit në falë unë kam qafë sa ma shpesh me shku në Kosovë dhe gjatë kur shkojnë në Kosovë unë shkojnë për nëjë projekte dhe në qëta vite të fundet e këmbohen një shoqni shumë të mirë në Kosovë dhe normal ata e din gjuhën urbanistike ose urbane e din edhe para së kërja këmis me mledhe ideja unë njëtën kohë dhe këmpull me babin tëmë që mi ka donë dhe të kali shumë vitra por njëtën kohë dhe këmpull me shokët e minë Prishtinë edhe i kam dhe shokë këtu në Zapërken edhe ata më kanë imu shumë se shumë fjali unë si kisha ditë asë nuk e këmë njofë e këta më kanë banë mu në dime e inspirim amo albanolog ose të dikan për drejtë shkrim se kina posë. E po mirë, ajo ka dalë shumë bukur, që po thush urbane, me të vërtetë urbane ka dalë. Ato janë edhe edhe tekstet, mirë po edhe edhe motivet që i ki bua aty, janë ato motive që janë përditshme edhe që i përdorin shumë kosovar, për shembull me çaje, me ajvare, me pite, me flie, me gjitha ato është kënaqësi shumë shumë e madhe. Plus disa ikona të të objekteve që janë në Kosovë me renome, do të thonë me emën si biblioteka e Prishtinë ose në Prizren lidha prezidente e ajo përmendore në Mitrovice këto për shkak të çiki bojën disa ikona me të vërtet objekte që janë që janë një krejt kosovar që i din ku janë. E po bravo, kjo është një krahasie e madhe. Tregon kështu për shkak aplikacionin a mundet të më instalu gjithkund në botë kush don. Fatkeqësisht jo. Fatkeqësisht në Kosovë nuk po mujnë njerëz që kanë Android, nuk mujnë me ble, sepse Google Play nuk ka hala kontratë në Kosovën, edhe në këto nuk e kom ditë më herët. Në qatë moment kër e kom lancu epin, e kom pa që njerëz të Kosovë nuk po mujnë me ble. Edhe jam mërzit shumë, edhe unë ka deshpëru, për që ata po duhe me provu sa ma shpet me bo epin fala, se qëdhimi jam i parë është me përdur sa ma shumë njerës këtë, pëse të është e për komunikim, dush me pas njerës, për që ata po më bëjnë njerës. Okej, do me thonë, po, folë? Për ndryshe më në gjithë kun me instalu për iPhone s'ka problem, se Apple kanë kontrata me këtë botën, i kanë kontratat ma spodi ma të mira. Për Android, gjithë kun më nështë, e më bitëm Kosovë jo, edhe në Shqipëni më duket jo. Dhe me thonë, mungon që ajo... që shme thonë mardhonjët bilaterale me Google edhe me këto shtetet që i kemi që ta bëjnë për shambut që te kuptojnë. E po mirë, unë komendu tonë ato Samsunga telefona do që si që i kanë Huawei do atje, ma mërë ke menja që Google është të punu me të madhe veç kabimisht, për që ato pas kanë gjuhta 20 milion euro me ble iPhone 11 që 12 që i Kosovë për 3 mujë ditë, bravo. Me siguri se edhe për ime edhe mu me shumë ketë dhe apet bëna shumë nervos dhe apet e pash sa e kufizume mundet më kanë Kosova edhe vetëm për kur vjen pyetja me bli një app edhe më dok shumë palidhje edhe kum dasht edhe jam kom provu edhe me kontaktu me Google ose me gjithë në gjithë rrugë qish me bo për Kosovë ose edhe kum dasht me bo vetëm për Kosovë më kanë falas ama asa jo Google as ak opcion nuk po ma jetë edhe është shumë deshpërushme diqysh edhe bon po kena probleme tani edhe që ta kure pash edhe që ta ta shajme dhe normal, kjo kuptohet, sepse jona të mardojnë, për shemë që du shteti mi bo një herë, ma ndena, ma mermene që punojnë edhe këto, tjerat se është koha, du me thonë edhe ata mi instalu këto nëse dojnë me blenaj bilet autobuzit, ose nëse dojnë naj, ka shumë aplikacione që në mundë mi përdojnë edhe vetë shteti, për shemë, ose normal, shkollat e ato, duhet ata mi bo këto.
Pa tjetër, po ka dhe aplikacionet që janë shumë ma shumë me rëndësi se sa aplikacionit tonë. Amo, që ashtë njerës në Kosovë, kur dojnë me shkarku një aplikacion që ka normal kushton, hakiratin ajta, e gjojnë me një platform ku mund është me shkarku ilegalisht. Edhe mendoj që, ose shpresoj që isha dhe Google reagon sa ma shpetë. Normal me siguri se qashtu djetot të na ko shumë hakerat në përshambull dhe mundohemi marrë dhe filmat e këto e kemi dëgju muzikat e gjitha të mirë, po vjen fundi edhe kësaj që s'ki me mujtë mu me bua to edhe qajo është ajo vërteta. E po super, na dhe me thonë është shumë rëndësi që jemi njoftu edhe kemi gjetë një vojzë në Gjermani, e linë në Gjermani, paramendoj që tash e linë në Gjermani, po fol fantazi bukur shqip, e angazhuan aktiviste me bo për shkak për një aplikacion për me pas edhe na me kund njëtin trend si këtë bota që është për shkak emojit tona që me fol njëri me tjetrin, është shumë bukur. Me vërtet e ke bën një punë shumë të madhe. Ma më menja që ato media që janë në Kosovë tash po folim sidomos edhe Maqedoninë Veriore edhe në Kosovë Veriore në alta tjetë të Malisheva që tha edhe Lugina Përshevës e gjitha thuma me menja që kanë mundësi ata që kanë mundësi me instalu, mirë po kisha po të shef që ato mediat për shembull që ka stërt mbush në janë media në këto vende, me bona emision për shembull me gjithë ta njerës si kur ty edhe me tregu pak ma shumë se që të me thonë për shembull me bo njerës se ti e një inspirim për shumë njerës tri që janë të lindun jashtë vendlinjës prindve tyre edhe mundën mu inspiru për shembull që me bëu diçka interesant njëjtën kohë edhe me kontribu për shembull për shtetin atje edhe për vendlinjën e prindve që me bëu diçka si ti që ke bëu. Kjo ja. Faleminderit shumë Alush, na jena më në radi se ti shumë konë video e ti shë po që ishë po skuqna, pe kretë qëto komplimentave. Jo, hishë më së shkuqë, ja, s'ko, se ta qoj një emoji me njerë që tash atje edhe mandina, e kështu që... Më së skuqë. Në ashtaj e ki që ato që se kumpo, me siguri e ki, ja më së skuqë. Jo, se ka vale. E që ato du të me shtu, pro, më së skuqë, se rastisht dikush me ardi qka, ose më se na telefoni, më së mshoj kure na telefoni, që kjo është shumë interesant. Si të mos njerës kur foljen edhe bon shumë të mirë kur foljen e krejt, kure na linë për shemëll, aty 100 shami e bon, për shemëll që e kanë stilin që ashtu. Super. Jo, na nuk shamë, normal që nuk shamë. Na këtë aplikacion tash normal që duke falemdruar utës shoqës tonde që kemi pas këtu dhe na ka tregu dhe me thonë që kjo është ajë rjeti që bot me shqiptarve, vjen njoni e takon tjetërin i tregon ati tjetët edhe rjeti zgjerot edhe bot qaqë i forë që lirisht filmin Supermanit 500 a Gjorqin mundur me bot në qatë rjetin që e bojmë na. Po, fal utës. Unë jam njoftu me shumë njerës mirë në Prishtinë edhe kom kriju të një shoqëni shumë të fortë dhe shumë të mirë edhe gjithë kam qef me shku edhe që aty të një këtë përlidhën, që ashtu njoj që shpëthu të se për e me fusha për dizajn ose dhe për art ose për kultur është e vogël, shumë shpet një familjoni me titrin edhe kom pas shumë në fak që kom qëru e të njerës e duhur në Prishtinë që për shemë Uta Ibrahimi shoqe e ma e mirë atja. Normal, dush mi abu edhe asojna një motiv mi abu diçka tu në gjitë dikun tu në gjitë mal dikun edhe këshishor tu në gjitë ajo dikun edhe në ajaqojnë atje dikun në Himalaja ose në kod dy që është ajaqojnë ka një aje lodha diçka asaj du të me abu një gift që nuk nalë kështë të hyrë s'ka kufi s'ka kufi no limit po a përshet që shlim një ideat e po normal këto e në ato ideat kretë që është mirë edhe qëndron gjatë ajo është e mirë shumë me ben e po super zëmëritë ne e kemi boni një biset me të vërtet shumë të mirë, shumë interesant e kemi mësu aplikacioni, kemi mësu instalimin e kemi dit tash edhe tash podim që mundet më instalu gjithkun përveç ata që jonë Kosovë për shkak që kanë Android ato telefonin edhe ma vëmendja që shumë shpejt edhe ajo përfundon e ka dalë dale edhe kështu që vjen edhe motive tjera në njëtin aplikacion për shkak
gjamët që zgjerohet ajo edhe edhe me motive të nga nga Shqipëria ose tekste nga Shqipëria kështu me radhë. Ne jemi këtu për me kontribuar çka të mundem diçka, normal çka të mundem me kontribuar ne do të kontribuojmë për shkakun me për diasporën, me bëj diçka edhe tekste diasporës se kur po nisën sa po rinë e kështu me radhë. Edhe kështu që ka shumë sene që ka dalë më mush ato motivet pe 400 më bona 74000. Po, pa tjetër, edhe në faqën tonë në Facebook ose në Instagram mundin një lirish me që idea ose inspirime, na këtë ju mbledhim edhe nështëta nuk dojt edhe në pitë Google-in, se njëse bojme na këtë bashkë në diasporës edhe njëse instalojnë sa ma shumë njerëz edhe në sa ma shpet një dojt kostove unë mujë sa ma shpet me bo epin falas edhe që që mujë na këtë me përdur dhe këtë më knoq që apet mujë na me bashkë punu. Po normal, ajo do me thonë është shumë rëndësi, për që ato ne ndërkohë qatë këti vitit normal që do ta përdorim këtë app shpesh edhe në emisionit tona, mirë po edhe do ta bëjmë njerëzve që t'ju kujtojmë për shambat sa do ku do dikush e ka një ditëlindje, çdo ditë dikush e ka një ditëlindje për shambat, çdo ditë dikush ka lindë. Edhe kështu që për ato ditëlindje mune me avu një surprise për shambat, një shumë urime për ty, ati qka një loj. Bujnë edhe ty një të ngëmoji, të bujnë për radio rilinjën. Një emoji për radio rilinjën me mikrofoni shkondi qka super. Atere, tash ti s'pona shetë që fole parë dhe ti po s'ku që është tash në me tushi, po ja këna njësë për pak me kajtu, me tusha ma një fasolet se shtash më shkun sytë, lotë më shkun. Shuj, shuj. Shuj, se s'bon. Jo, që ta për e premtoj, kur del update-i tjetër, kam o kod një emoji, një tung emoji për radio rilindja. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. E, kështu që, unë e ma mërë menja, që ata kolegë që i njojnë për shumë në këto radio televizionit, në këto media që jënë në trojët tona shqiptare, ne dhe të bëjmë një bashkëbiset me ata edhe, që edhe ata të kontaktojnë, sikur se ne që të kemi kontaktu, dhe normal tash rjeti është pak më i madh se përpara, që edhe ata për shembull ta marrin në një intervistë të bukur, zemrytën pra, edhe të shohin këto këtë aplikacion edhe të dinë sa më shumë shqiptar, pra sa më shumë të marrin të dinë këtë informacion, është shumë interesant kjo dhe shumë mirë për neve. Perfekt, faleminderit shumë. S'po kam fjarë sa 1 milion herë më thonë faleminderit. Faleminderit së ty që gjithë të ku me qenë me neve edhe knasësi e madhe pra që kemi bashkëbisedu. Ma mërë menja që edhe herën tjetër do të bojmë edhe një bashkëbised pak ma bu, normal. Po, kështu që ne të urojmë suksese në gjitha ato motive që kemi punu në këtë aplikacion. Edhe ma mërë menja që me siguri se gjatë këti vitit do të dëgjohemi edhe disa herë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë Alush për që kini e promovu epin edhe për më bjanë shumë mirë që kom pas shansë më kanë visa firë i juj. Faleminderit shumë, faleminderit e të falat gjithve atje edhe stafit edhe familjës edhe kretë. Edhe të gjitha shto ati kolegit, hajtë tungë. Qys, hajtë tungë pra, vësa harojmë, tungë. Shpirti, ndjenja pasionit ka vetëm një emër, Radio Rilindja.